Prej 2 ditësh, Albert Mahmutaj, nën kampioni i botës në kickbox, proteston përpara kryeministrisë, jo vetëm së bashku me 4 fëmijët dhe bashkëshorten gjithashtu që është ndërkohë edhe shtatzan në muajin e 5. Nën temperatura shumë të nxehta, i duhet të protestojë sepse pretendimi i tij është që nuk ka marrë atë që i meriton, ndërkohë që gëzon statusin e nën kampionit të botës në kickbox. Një shumë që i takonte nuk është marrë. Cilat janë fakt të errta të kësaj historie të pasbuluara mbas prezantimit të insertit. Prej 2 ditësh, nën temperaturat e larta, nën kampioni i kickbox Albert Mahmuti proteston përpara kryeministrisë së bashku me 4 fëmijët e tij dhe bashkëshorten shtatzan. I prekur dhe i fyer se nuk ka marrë dëmshpërblimin që i takon prej kohësh. Alberti ka vendosur të këmbgul për të marrë një përgjigje nga kryeministria, lidhur me gjithë shumën që duhej të merrte disa vite më parë. Cili është shpërblimi që i takon dhe kërkon sot përpara kryeministrisë Alberti? Këto detaje na i tregon vetë ai, njëjtë si përpara kryeministrisë, i shoqëruar me familjen e tij, bashkëshorten dhe fëmijët e vegjël, mbi të cilët duket se bie pesha më e madhe e kësaj historie. Ju përshëndes të gjithëve. Albert në kushte të vështira, duhet thënë, me gjithë familjen, duke protestuar në këto ditë të nxehta edhe pse jemi në vjeshtë. Atëherë, quhem Albert Mahmutaj, jam me origjinë nga Tepelena, banoj në rrethin e Fierit. Pra, juve keni ardhur nga Fieri në Tiranë. Po. Ktheheni në darkë apo po qëndroni këtu? Qëndrojmë këtu. Qëndrojmë tek ca njerëzit e mi që janë afër konviktit të qytetit nxënësve. Qyteti studentit. Atëherë, historia ime me lidhje me sportin është shumë e dhimbshme, shumë e trishtueshme. Jam emigruar prej vitesh në Greqi me profesor Jorgo Malios, ku atje pas 15 vjetësh kam dalë kampion, kam dhe dokumentat këtu, që mund t'ju paraqes. Ja ta nisim historinë. Mund t'ju paraqes nga brenda. Po, nën kampion? Në vitin 2000 jam kampion brenda për brenda Greqisë. Në 2001 jam kampion brenda për brenda Greqisë. Duke parë aftësitë e mia me gjithë profesor Jorgo Malios dhe me një kolegun tim që është kampion absolut bote Mikali Zabidis, më orientuan të më vija në Shqipëri se je i aftë për të organizuar një skuadër kickboxi. Me ardhjen në Shqipëri, krijova një klub të vogël në Fier dhe... Në vitin? Jemi në vitin? Në vitin 2003. Në vitin 2003. Në Greqi organizohesh një kampionat kickboxi dhe më ftuan për të përfaqësuar Shqipërinë. Në 2003 unë kam zënë këtë World Profil medalje bronci në vendin e 3, ku në kam dokument zotrin në fjalë, nuk e di se çfarë, nuk e njoh në... Jo, nuk e kam prezentuar akoma, aty ishim duke bërë provë, ja po e prezentoj, sepse do kemi në lidhje Viber zëvendës presidentin e Federatës së Kickboxit, Alban Alikajn. Të përshëndes. Djeta, përshëndetje. Përshëndetje. Ne ndërkohë kemi filluar të prezentojmë pak historinë e Albertit, po me qënë se të përmendi, doja që të ishe në këtë lidhje edhe ti prezent dhe të ta ndjekësh historinë, të lutem. Po ju dëgjoj. Është zëvendës president i kickboxit. Qoftë me shëndet. Prej sa kohë është që ta saktësojmë se këtu kam përshtypjen një lindi? Prej afër unë nuk e njoh, e kam parë në për media që garojnë sportistët e... Po të rinë të rasti, të lutem, mos të mbasi minutat. Nën kampioni botës, shpallesh në vitin? Në 2005, po them në 2003 kam përfaqësuar Shqipërinë dhe kam zënë vendin e 3, ku kam Në cilin kampionat? Në kampionat botror. Në kampionat ku kam marrë medalje bronci. Pasi jam kthyer, ka qenë Partia Socialiste në pushtet,
jam ankuar tek Ministria e Sporteve, nuk ka pasur federat. Kam qenë i vetmi unë dhe Arbis Vjerdha nga Shkodra për të krijuar një federat kickboksi. Gjë që duheshit të ishin 7 pjesëtar që të krijonin një federat kickboksi. Ndërkohë po vazhdoja më kërkimet për të mirja një shpërblim, sepse unë e kam përfaqësuar Shqipërinë denjësisht, me gjithë forcat e mia ekonomike të vështira. Në 2005 kisha një klub sportiv në Fier, ku nga Ministria e Sporteve ishin të ftuar japones, amerikan dhe rus. Te Pallati i Sporteve Aslan Rusi organizonin prej 25 ditësh artet marciale të ftuara nga gjithë Shqipëria, nga Vlora, nga Shkodra, nga gjithë Shqipëria. Dhe pas 25 ditëve, kjo është federat kickbox Pancration, që nuk ka lidhje me kickbox, ka dhe kapje për të dorëzuar kundërshtarin fyerje, si mix martial arts. E qartë. E kupton? Por prap nuk ishim në kuadrin e një federate, akoma nuk ishte krijuar federata. Të lutem. Dakor, në 2005 ti shkon në cilin kampionat dhe shpallesh në kampion? Është në Japoni. Unë shkoj në Japoni, në Tokyo të Japonisë, ku marrin pjesë 80 shtete. Kam një urdhër nga ministri i asaj kohe, në numër protokoll, për financimin e zotit Alberta Muta për pjesëmarrje në turnin Pans Kick Cup, Kupa e Mbretit që zhvillohesh në Japoni. Ka qenë kickbox Ministri Pancration. është Bujar Leskaj. Po, Bujar Leskaj. Kam dokument ku thot duke marrë parasysh rëndësinë e zhvillimit të sportit cilësor në vendin tonë, në veçanti të arteve marciale. Në mbështetet financiare zoti Albert Majmutaj për pjesëmarrjen në turneun kam marrë vetëm shpallesh kampion. Albert, të ludigjo vjetën, dakor, te kemi... Kam marrë vetëm një shpërblim prej 1167 euro. Vetëm rrugën vajti ardhje. Dhe çfarë rezultati do marrësh në këtë kampionat botror, do marrësh shpërblimi që më takon. Unë nuk kërkoj lëmosh, kërkoj atë djersën time, atë gjakun tim, që kam ngritur, që kam përfaqësuar Shqipërinë, që kam ngritur flamurin e kombit tim. Në 2005. Në 2005. Çfarë ka ndodhur nga 2005-a në 2020-ën, se shumë kush do thotë mbas 15 vitesh po kërkon? Atëherë kam mbajtur, kam ngulur të takoja Ministrin e Sporteve, pasi më dha një certifikat ka nderuar, siç më ka dhënë kryetari i Bashkisë Fierit. Dakor. Lutem, më që ka nderuar Shqipërinë dhe një certifikat nga kryetari i Bashkisë ka nderuar qytetin e Fierit, nuk mu dha ajo vlerë monetare. Kam ngulur të takoj... Sa të takonte të merje? Kam në kampionat botror, kam fletën e tabelës parë këtu, që në kampionat botror më takojnë rreth 80 milion lek të vjetra. 80 milion lek është shpërblimi për këtë pozicion, për në kampionat botror. Atëherë, nuk mu dha kjo mundësi, kam kërkuar me kryeministrin, ish kryeministrin Sali Berisha, kur nga kryeministria, ky është urdhër nga kryeministria. Mund ta lexoj? Zoti Albert Majmutaj është paraqitur disa herë në Këshillin e Ministrave dhe ka kërkuar me këmbgulje, siç kërkoi me këmbgulje me familjen time përpara kryeministrisë, të kërkoj një dëm shpërblim, nuk kërkoj lëmosh. Ai është flamuri i kombit tim. Ajo medalje duhet vlerësuar. Ajo medalje dhe ajo kup vlerësohet. Kemi derdhur gjak, kemi këputur tendina, unë mund t'i i kam të gjitha këto të lutem. Nuk u morë. Të lutem. Kryeminist Sali Berisha pasi u njoh me këtë rast porositi që nga ana juaj të përgatitet një projekt brenda datës 15/6/2006, i cili duhet të parashikoj mbështetjen financiare të zotit Majmutaj dhe plotësimin e kushteve për zhvillimin e këtij sporti, sepse kickbox këtu në 2005 nuk ishte. Ka qenë vetëm taekwondo, ka qenë edhe shodokan. Jemi në 2006, çfarë ka ndodhur? Në 2006 nish për të më dhënë 15 milion lek, u mor ky vendim,
Sot e kësaj dite ish deputete Raimonda Stefa, e kam takuar se ka qenë PD-ja, jam djeri në nënversuar, i kam thënë. Dhe më thot, do komunikoj unë me zotin ministri. Kam vajtur, më thot, shkoj këtë ministria dhe ke për të marrë rreth 15 milion lek të vjetra. Ka qenë ditë e prëmte, dhe me gjithë me të spaji unë u futën në zyra atje, do t'japim sportistit se i ka halal, ka përfaqësuar flamurin këj kombit ton, rreth 15 milion lek të vjetra. Në atë moment më thonë që nuk ka financa e Ministri Sporte, unë kisha të bëja me Ministrin e Sporte, nuk kishte federat. Atër më thonë hajde të henën, se nuk ka të henën, vishtë marrësh lek. Vete të henën, unë ndërua Ministri Buja Leckaj, u fut ylli pangua. Kërkonin dokumenta prap në e para. I thosha që ke numër protokoll brenda. Janë të gjitha dokumenta. Ripërsërisja prap, Tiranë Fier, kush e di sa herë. Një rok marë, trajneri karates më kam qenë, një rok prej 100.000 lekësh në muaj. 100.000 lek të reja, apo? 100.000 lek të vjetra, motra. 100.000 lek të vjetra. Merë një aktualisht. Ke marrë gjatë gjithë këtyre viteve. E kam lënë trajneri sepse nuk më thoshte biles dhe mamaja, thoshte atë pensioni që do marrë unë, do t'a jap unë, betëm mos shko për që të talen me këtë rogë. Me qëfar po jetoni? Aktualisht e një veti, do në 4 fëmijë ju të 2-6, po prisni edhe antari në 7 familjes suar. Aktualisht unë punoj në një fabrik fasoneri që e falenderoj shumë atë pronarë, sepse ka bërë jashtë mase për mua. Sa do shumë mungesa që kam bërë nuk ma ka hequr atë pjesë e rogës, se e shikon ato... Mund të pyes me sa të ardhura në muaj e toni? Marë 300.000 lek në muaj, plus ekstra që mi jep vetë pronari, banoj me qiranë në Fier, paguaj 150.000 lek qiranë, jam me kredi, që nuk unë... Kredi, po më shku të delë, më që me qaj paguan kredin? Me këto lek që marë, paguaj kredi. Bashkëshorda ju punoni? Bashkëshorda nuk punoni. Nuk punoni, vjen në shtëpi. Unë nuk i kërkoj kryeministrit me kryeministrit sotëm, para se të vinë në pushtet, e kam takuar në fushat. Dhe më ka thënë, kur të vinë në pushtet, do t'i jap unë këto lek që ty të meritojnë. Nuk kërkoj lëmosh, unë kërkoj për atë djers, për këto 2 medalje, ose për këtë medalje që ka qenë në djeni Ministri Sporteve që unë kam përfaqësuar Shqipërinë. Ka qenë në djeni, më kanë urdhruar për të përfaqësuar Shqipërinë në tokët e në Japonisë. Jam nga më të vetmit shqiptar, ka plot më të fort, A mund të ndihmoj federata tani? Alban, këtë pyetje e kam për federatën. A mund të ndihmoj, sado që në atë kohë nuk ka qenë federata e kickboxing? A mund të hyj tani në lojë federata për ndërmjetësuar këtë kërkesë, për sa kohë pas ka qenë dhe i autorizuar nga ministria? Po, të kuptova. Është Federata Shqiptare e Kickboxit është themeluar në vitin 2013. Po, shumë vite më pas. Që atëherë deri më sot federata funksionon me vetë financim ose me sponsorizime. Federata është njohur nga gjykata e Tiranës, është me NIP, është me të gjitha rregullat, por nuk është njohur nga Kokshi. Pra, aktualisht edhe Federata e Kickboxit nuk është e njohur nga Komiteti Olimpik Kombëtar Shqiptar, po thua? Po. Nga ky moment nuk e ka të mundur të bëj asnjë lloj lëvizje, asnjë lloj ndihme Alban, për kuptuar diçka, që një sportist të përfaqësoj zyrtarisht vendin tonë, duhet që të jetë i autorizuar nga federata e njohur nga komiteti? Normale, shumë funksionon. Është qoftë klub apo qoftë sportist, është i aderuar tek një klub, klubi aderon te federata dhe andaj vazhdon e gjithë procedura. Por, siç e thash më përpara, federata nuk mund të mbështet diçka këtë. E qartë, bëhet fjalë për një rast shumë specifik. Kur federat nuk ka patur,
komiteti kuptohet olimpika që një është loje komplet dhe është një autorizim direkt i ministrit. Të paktën nga sa pretendon Alberti që e ka dhe me numër protokolli. Nuk mund të ndërhyjë, nuk mund të bëjë ndërmjetës federata, komiteti olimpik tani për tek ministria. Nuk ka sepse federata për momentin siç thash nuk është e njohur nga kokshi, kështu që nuk mund të bëj asnjë lëvizje. Ashtu siç jemi ne, ashtu siç zotëria, ashtu jemi dhe ne. Unë në klubin tim kam sportist që është 2 herë kampion bote, 2018 dhe 2019. Kam sportiste vajzë që është kampion e Europës në 2019. Disa e kam patur të ftuar dhe në studio. Pra praktikisht nga shteti nuk përfiton asgjë për sa kohë nuk ka federat të njohur. Deri sot, këtu e 10 vite që unë kam themeluar klubin tim, jam dhe një nga themeluesit e Federatës Shqiptare të Kickboxit, nuk kemi marrur asnjë cent. Jo vetëm cent, po minimalisht një mbështetje nga dikush nga këta që janë në pushtet apo këta që drejtojnë. Tani besoj se dhe zotëria e kupton se çfarë situatë është sporti, domethënë. Ti po thua që është rasti i pashpres praktikisht ky Albertit? Nuk e di Alberti, të thash se duhet të marrë një avokat apo një jurist, nuk e di që merret me këto çështje, sepse zgjidhje tjetër nuk ka. Domethënë nga federata është e pamundur sepse ne funksionojmë siç të thash kaq vite edhe nuk kemi marrë kur një dëmshpërblim më të voglin. Kështu që nuk është se kemi diçka në dorë dhe mund ta bënim edhe. Nuk mund ta bëni kauzë tuaj në këtë rast? Pra një sportist që ka përfaqësuar Shqipërinë, ka pasur një mbështetje zyrtare, nuk e di sa e lishme mund të jetë kjo. Thjesht një mbështetje zyrtare e ministrit, pastaj një vendim i kryeministrit, një fjalë i kryeministrit që pritej të vinte në pushtet, një fjalë fushate dhe 15 vite që bën vajtëardhje Tiranë-Fier. Mund të ndërhyj pak me E kuptoj shumë drejt, por siç e thash, nuk është se kemi diçka në dorë. Unë personalisht i kam hequr shpresat dhe vetë nga institucionet shqiptare. Dhe po përpiqem dhe po luftoj gjithmonë me forcat e mia, me miq, me shok, me sponsorë, domethënë që ta mbam sepse kemi pasion, nuk përpiqemi domethënë si ta shpjegoj. E kupton? 10 vjet jemi pa pikë financimi apo pa pikë mbështetje. Po Albert, kjo është situata. Atëherë unë me zotrin, qoftë me shëndet, unë nuk ka pasur federat. Atëherë unë kam një numër protokolli këtu nga klubi shumë sportës, me numër protokolli, i pari i dyti 0102-2007, numër protokolli 1253. Ndërsa për shqetësimin e fatit financiar të sportistit Fierak, Bashkia e Qytetit në bashkëpunim me klubin Shumë Sports Apollonia i dërgon një kërkesë Ministrisë Turizm, Kulturës dhe Sporte më datën 02-2007, numër protokoll. Klubi Shumë Sports Apollonia ka në përbërjen e tij dhe zotin Albert Mahmuti, sportist dhe trajner i ekipit të kickboxit Fier. Dhe siç dihet nga të gjithë, mbajtësit i medaljes argjend në turneun e hapur me pjesëmarrjen e 60 shteteve të organizuar nga Federata Botërore e Tongil Mudos në Japoni, me respekt institucional kërkojmë mbështetjen financiare të këtij sportisti, shembullor jo vetëm si profesionist në sportin e kickboxit. Albert, ka pasur përgjigje nga 2007. Vetëm ajo ishte përgjigja që ishte për të ofruar 15 milion lek, nuk më dhanë, u ndëruan 7 ministra motra, edhe nuk gjeta as edhe një zgjidhje. Vetëm këtë urdhën e të kryeministrit e kam takuar para se të vinte ish kryeministri sotëm në pushtet, në çdo pushat, në çdo miting, kam qenë edhe vartës pas tyre, kur të vinë në pushtet. Shkushtin ke qenë vartës? Vartës, kur kam qenë në çdo miting. Bet mitingu këtu, sepse unë ndjeva i nënvlerësuar nga qeveria e PD-s. Nuk më dhanë asë një vlerë monetare. Unë nuk kërkoj lëmosh, kërkoj një merit që unë e meritoj. Po 8 vite shumë e ke falur, 8 vite e ke falur mundin tënd. Ndëruan ministrat, kush e disa herë. Jo, flas për kryeministrin e fundit. Po, hajde sot, hajde nesër, më kam përcjell në çdo ditë, vija lartë, hajde lartë e poshtë, e kam bërë Fier Tiranë si... Çfarë mendon që do ndryshosh tani? Prej 2 ditësh, së bashku në bashkëshorten, është në muajin e 5 të shtatzanis, në 37 gradë të Tiranës është e tmerrshme dhe kjo pjesë. Do vazhdoj të qëndroj përpara kryeministrisë, sepse për këtë flamur që unë mbaj me vete këtu,
nuk e le atë djersën time. Unë personi mbas e shna vlora, aja di, po unë jam më gjak shqiptar, jam 100% shqiptar, nuk jam unë mbështes çdo sportist, mbështes çdo vlerën e këtij gjakut që ne kemi derdhur për këtë flamur. Unë nuk kërkoj lëmosh, kërkoj këto 2 medaljet që unë nuk kam mikur privatisht, kam mikur me një urdhër të shtetit, më ka dërguar Ministria e Sporteve. Më ka nxjerrë një urdhër kryetari i shtetit që unë marr një shpërblim, ata se bën ujë në zjarr fare. Kryeministri sot më ka urdhëruar, më ka premtuar që kur të vinte në pushtet, e sot e kësaj dite unë nuk kam marrë asnjë Ka filluar përgjigje. fushata elektorale. Asnjë përgjigje. Në një lloj kuptimi. E di që po nxehen motorët? Atëherë una nuk luaj nga kryeministria bashkë me familjen time, e kam dhe 7 zane, po më marrin me qaf, shteti shqiptar për një të drejtë që më është mohuar. Kjo është një drejta ime, nuk kërkoj lëmosh, po e përsëris disa kërkoj një djersën time dhe gjakun që kam drejtë për të flamur. Ne sot Albertu munduam, kemi kontaktuar me Federatën e Kickboksit dhe Albani falenderoj se është i vetmi që na është përgjigjur, me Federatën e Boksit, me Komitetin Olimpik, me zëvendës ministrin që mbulon sektorin për sportet. Është një rast i panjohur për ne, thanë. Nuk ka një kërkesë. Ne u munduam sepse unë doja me patjetër të gjenim një zgjidhje dhe të kishim një përgjigje. Duket sikur ka qoftë ping-pong institucional, por ajo që kam kuptuar është që duket sikur ato e quajnë rastin tënd një rast individual. Pra që ti ke shkuar dhe ke garuar i pa autorizuar nga ndonjë federat. Po s'ka atëherë Ministria e Sportit përse më dërgoi mua, mos më dërgon dhe Ministria e Sportit. Po në qoftë se unë sportet dhe arte marciale në 75% i ke edhe 2 të, siç i ndjeri Romun që ngeli në ring të Shkodrës. Po sikur unë të kisha ardhur i pajet nga artet marciale, ndodhin këto. Shteti shqiptar, çfarë do thoshte? Ngushëllim e familjes, po kam përfaqësuar këtë flamur si ngushëllim e familjes. Nuk kam përfaqësuar, s'kam vajtur, atëherë mos më dërgonte shteti shqiptar mua. Nuk ka as bilet, as vajtje ardhje. Edhe unë e mblidhja mend edhe nuk vija përfaqësoja Shqipërinë. Ti e mbështet në këtë formë proteste tani, këtu e mbas 15 vjetësh? Cila është kërkesa jote? Kërkesa unë i bëj thirrje shtetit të shikoj fëmijët në radhë parë, fëmijët tanë, mua po dhe Alberti në radhë parë, për djersën e tij, për mundin e tij, ka kaq vite që... Sa vjeç janë fëmijët? Më prezantosh pak? Po, i madhi e quajnë Arbion, është 9 vjeç, Agnesa 7 vjeç, Danieli 5 vjeç dhe Samantha 3 vjeç e gjysmë. Nga 2 vjetë e pak diferencë, e këtë fundit, si ja dilni? Po të pyes ty si grua në shtëpisë. Normal, me shumë vështirësi, mundohemi, t'ja dalim. Të vjen keq që Alberti është nën kampion bote dhe duhet jetoni me 300.000 lekë edhe... Normal, që më vjen jashtë shumë keq, se e shikoj që mundohet... Më falë se dua të ndërpres dhe diçka. E fundit të lutem, Alberti. E fundit nga bashkia, kjo është një buletin i bashkisë Fierit. Ka qenë në 2006 dhe më premtuan për rreth 5 milion lek të vjetra si dëm shpërblim, si shpërblim dhe për fitoren, me që më dhanë dhe një certifikat që kam deruar qytetin e Fierit. Certifikata e qytetit nderit erdi, po erdi dhe shpërblimi së bashku me ta? Dhe shpërblimi të gjithë e aprovuan në Këshilin Bashkiak, por ajo shumë nuk u morë. Po pse nuk u morë? E ke shumë kollaj në Fier për të trofitur, besoj. Të lutem, në qytetin e Fierit, jo vetëm kam prur medalje bronci dhe argjendi në kampionatet ndërkombëtare, por i kam prur qytetit të Fierit, kam dal në boks, kam dal në finale me legjetën e boksit Jetmir Kuçi, kam zem vendin e dytë në boksi. Boksi nuk është profesioni im, të cilin Jetmir Kuçin e përshëndes dhe më njeh shumë mirë. Kam zem vendin e dytë dhe ish për të më dhenë për një vit rrogë mujore dhe më dhanë vetëm 4 muaj. Edhe atë do ta kërkoj, nuk e le, sepse edhe me atë kam derdhu gjak, kam derdhu gjak në ringun e Shkodrës, edhe ato pjesë që më kanë ngelur
do hap seanca gjyqësore dhe do ta kërkoj në kampionatin e mundjes, i keni federatat, ja ku janë federatat. Federatat të thash bënin ping-pong njëra me Të lutem tjetrën. jo te boksit, tek e boksit, jo te pjesë kickboxit, se pjesë Te boksi, pra e morën me telefon edhe president. Tek e boksit, unë kam zënë në 2008 vendin e dytë në kampionat ndërkombëtar në boks. Janë atje dokumentat. Vendin e dytë. Sepse nuk ishin në peshën 71 kg. Edhe kam qenë i pas servitur, me gjithë se jetë mirë kuqi e meritonte. Albert, ke fletët e lavdërimit, ke medaljet në qafë, flamurin që e ke ngritur dhe e ke mbrojtur. Të lutem fjalia e fundit, drejtuar të gjitha instancave që po dëgjojnë. Edhe kjo e fundit, kam marrë pjesë dhe në kampionatin e mundjes, kam zënë vendin e tretë, i ke federatat po janë atje, sepse nuk ishin prap ata me që unë në artet marciale unë e kam një gjak. Gjdo art marcial, unë e sot që jam 23 vjeç, të bet kampionati kickboxit, jam mjaft të garoj. Jam mjaft të garoj në peshën 71 kg, deri nesër... Po duhet antarësosh në federat, po prap në federat funksiono ka me sponsorizime. Të lutem. Tani fjala e fundit për mua, i them kryeministrit, më premtimin që mua më ka premtuar në çdo fushat. Biles unë kam qenë dhe në fushatën në çdo fushatën e fundit në 21 janar, më ka rënë biles dhe telefonin nga xhepi dhe më ka rënë edhe bateria shkëputur nga telefoni, i kishin rënë dhe të fikt mambas time, sepse u fikt telefoni, se u dëgjuan krisma, që e kam mbështetur, por ne nuk duhet jemi as të PS-s, as të BD-s. Ne duhet të krenoj me këtë flamur, por shpresoja me që të mbështetësha në anë që të vini pushtet, shpresoja të mirja unë atë që meritoj. I lutem kryeministrit të verë dorë në zjarëm se unë nuk kërkoj lëmosh. Kërkoj atë djersën time, zoti kryeministri, që më ke premtuar dhe nuk për marë. Unë nga nesër do vazhdoj të protestoj akoma për para kryeministrisë bashkë me familjen. Ka që pa damë. Faleminderit, edhe unë uroj që të shkojnë në veshin e dur dhe të mos ju duhet që të jeni në këto kushte, do më thënë, sidomos edhe fëmijët, edhe bashkëshortja e kanë fjallën, ndërkohë që ditën e hënë do të filloj shkolla. Do të shkoj djali i madh në shkollë? Nuk e dim si do vazhdoj. Apo do të vazhdoni të jeni Atëherë unë do vazhdoj atë që kam nisur rrugën deri në fund. Me kënguljen time si nga Tepelena, nga Rabiet e Pelenës, do kërkoj me këmgullje që unë të marrë një shpërblim për këto 2 medalje. Shpresoj që shpërblimi merituar të shkoj tek i Zoti. Faleminderit. Faleminderit dhe juve, shkoj me njërën publicitet për ditën e parë të shkollës, do të flasim nëse do t'i çojmë apo jo fëmijët cilat janë zgjedhjet e prindërve që kemi pas pak në pjesën e dytë.